Duhet gjuhë të vritej një lojtar I pafajshëm. Pasi është neutralizuar pengmarrësi. E cilësoj, pasi është neutralizuar pengmarrësi. Kush e konfirmon se është Artan Didi? Do ta konfirmoj ekspertiza, më thjesht. Kryetari I Komisionit Arben Ristani e quan një ekzekutim pa gjyq. Një rast I tillë I zhvilluar gjatë kohëve të fundit ku u vra përsëri një person I kërkuar nga Policia e Shtetit dhe pas vrasjes së tij publikisht Ministri I Brendshëm doli duke deklaruar me shprehjen bravo çuna. Bëhet fjalë për ekzekutime pa gjyq të njerëzve që mund të dyshohen për vepra penale, por që është pjesë e drejtësisë nëse janë fajtor apo jo. Pra kemi të bëjmë me një mendësi kriminale jo për t'i kapur personat. Përveç videos, komisioni bëri pjesë të hetimit dhe një raport të vitit 2004 mbi disa oficerë të policisë të larguar nga uniformat blu për lidhje me krimin e sot të rikthyer. Akuzat e opozitës majoranca I quajnë qesharake dhe kërkojnë që të shfaqet edhe një tjetër video që dokumenton punën e kryepolicit Didi në një aksion kundër terroristëve të Al-Qaidas. Është një provë më shumë për një punonjës shkëlqyer policisë shtetit që kanë vënë jetën në rrezik në përpjekjet me element kriminal dhe I ftoi deputetët e Partisë Demokratike që ta përdorin përsëri në kundërshtim me rregullorën, por nuk prish punë. Sallat e Kuvendit të Shqipërisë transmetojnë edhe një video tjetër ku zoti Didi, I cili sot është drejtori I përgjithshëm I policisë shtetit, është në përpjekje edhe me element kriminal të grupeve terroriste si Al-Qaeda, këtu në Tiranë, për cilën është dekoruar nga presidenti I Republikës për punën e shkëlqyer në policinë shtetit. Në raportin e tyre të shpërndarë për mediat, socialistët vërejnë se të gjitha lëvizjet në policia janë kryer në zbatim të ligjit. Ato I quajnë false pretendimet të opozitës për palishmërinë e emërimet e drejtorit të përgjithshëm Didi dhe zëvendësve të tij. Për të folur më tej kemi të ftuar në studio deputetin e Partisë Demokratike, njëkohësisht kryetari I Komisionit Hetimor për Shkarkimet të Policisë, zotin Arben Ristani. Mirë se erdhët, zoti Ristani. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Është faqur një video sot. E para do ta çonin prokurori këtë video? Sigurisht, detyra e Komisionit Hetimor Parlamentar është që duke hetuar për çështjen konkrete objekti I hetimit, gjetjet qohen ato që janë gjetje që duan zgjidhur në rrugë administrative tek organet kompetente administrative, ato që duan zgjidhje si në rastin konkret kur dyshohet për element të mundshëm të veprave penale, qohen në Prokurinë e Shtetit. Pra është detyrë e komisionit, është pjesë e punës së komisionit, që gjetjet e tij t'i adresoj atje ku duhen dërguar, qoftë në organet administrative apo në organet e ndjekjes penale, për gjetur zgjidhjet përkatëse. Në këtë kuadër, videoja e sotme ka element të mjaftueshëm të një vrasje të njeriu të pafajshëm. Ndoshta për të sqaruar çdo ekuivok që mund të jetë krijuar nga lajme ndoshta të dhëna në mënyrë jo të duhur, se diçka dëgjuam gjatë ditës sotme nga mënyra se si u transmetuan lajmet, bëhet fjalë jo për vrasjen e pengmarrësit. Në rastin konkret sigurisht detyra e policisë ishte ta neutralizonte dhe ta kapte ta drejtonte ke drejtësia për të parë nëse ka element veprës penale apo jo. Pra vrasjet asnjëherë nuk janë të përkrahura dhe të duhura nga policia e shtetit, por nuk bëhet fjalë as për këtë, po bëhet fjalë për një veprim jo vetëm jo profesional, por për një veprim të një gjaksori I cili në momentin që... Pra personi që ju pretendoni se ka vrarë zoti Didi nuk është pengmarrësi që ka marrë autobusin... Pengmarrësi është vrarë në mes të autobusit, pra nga pamjet filmike, duke I qartë, pengmarrësi është I vrarë në mes të autobusit dhe është vrarë nga snajperët, ndërsa drejtori aktual I policisë shtetit ka vrarë një pasagjer të autobusit, një shtetas grek, I cili ishte një djalë I ri që udhëtonte për në Shqipëri dhe në moment që hapet dera e autobusit, ai fut tytën e automatikut dhe vret atë që I del përpara, vret një qytetar të pafajshëm, I cili duket qartë nga pamjet filmike siç u transmetua. Zoti Ristani, ka qenë natyrisht një aksion policie. Keni prova të mjaftueshme që zoti Didi ka vepruar pa urdhër në këtë moment, apo ka qenë një zinxhir komandues, ai ka marrë një urdhër për qelluar, ndoshta edhe pa e ditur se kush po zbriste në atë moment? Çështja është që nga pamjet që ne pam dhe që transmetuam, bëhet fjalë për një veprim tërësisht jo profesional, një situatë një autobusit të praktikisht të bllokuar nga forcat e policisë
Dhe një njeri që shkon me vrap, hapet dera e autobusit, fyt tytën automatiku dhe vret të parin që i del për para, pa e parë se kush ishte, çfarë veprimi kryente etj. Etj. Mund të ishte larg qoftë mas atij doli dhe një femër në qoftë se juve pat. E shohim që penguar rrezohet atje. Po pra, domethënë është një veprim tërësisht jo profesional, të cilin sigurisht është kompetence e prokurisë që ta hetojë dhe të gjejë përgjegjësitë në mënyrën si u dha urdhri, kush e dha etj. Por sigurisht nga pamjet veprimi i këtij personi duket qartë se çfarë veprimi kryen. Dhe një person të tillë ta kesh në krye të forcave të policisë shtetit, aq më tepër që ne jemi të shumë të shqetësuar dhe për psikologjinë që ekziston në këtë mazhorancë të sotme, dhe unë do t'jap dhe 2 shembuj të tjerë. Pas këtij veprimi, vjen veprimi tjetër kur policia e shtetit rrethon një person të dyshuar për një vepër penale. Detyra e policisë shtetit është ta kapi dhe ta dorëzojë para drejtësisë, është drejtësia ajo që vendos nëse personi është i fajshëm apo i pafajshëm. Personi vritet, ne nuk e dimë në shërethana ai është vrarë, por sigurisht që nuk mund të dalë ministri i Brendshëm e të thotë bravo çuna që vrat. Sepse detyra e policisë nuk është të vrasi. Detyra e policisë është t'i kapi dhe t'i çojë para drejtësisë. Për më tepër, del përfaqësuesi i Partisë Socialiste sot në deklaratë për shtyp dhe thotë që ky është një hero, pra ky njeri që vret pa gjyq është hero. Ai referohet një akti që ka bërë zoti Didi përballë një terroristi të por kërkuar. Është i njëjti akt. Është një akt, nuk dihet, ju thoni një i kërkuar i Al-Qaedës. Askush nuk mund të thotë nëse kjo që neve themi është e vërtetë apo jo. Sepse i kërkuar i Al-Qaedës pa dalë në gjyq dhe pa u vërtetuar që ka qenë i Al-Qaedës apo i përfshirë në akte terroriste, domethënë të jemi të bindur të gjithë dhe publikisht, çdo operacion policie që përfundon me vdekjen e një njeriu është absolutisht deri në momentin që të vërtetohet që ka qenë në kushtet e mbrojtjes nevojshme apo të nevojës ekstreme, po dhe këtë duhet ta thotë gjykata, deri në atë moment nuk mund të krenohesh me vrasjen e njeriu. Sepse jetojmë në një shoqëri demokratike, kemi nevojë për procese gjyqësore të rregullta dhe të drejta, ku të vërtetohet katërsipërisht që njeriu është fajtor dhe merr dënimin për katës. Për më tepër, shoqëria moderne sot, ku bën pjesë dhe Shqipëria që mas vitit 94, e ka hequr dhe dënimin me vdekje nga dënimi penal. Pra shoqëria sot nuk e pranon as si dënim penal marrjen e jetës së tjetrit. Jo më të pakaluar nëpërmjet veprimtarisë gjyqësore, ta vrasësh në një operacion policor. Në rast se ndodh një gjë e tillë, është absolutisht fatkeqësi dhe mund të ndodhi dhe mund të justifikohesh vetëm dhe kjo fatkeqësi nëse hetohet dhe nga hetimi dhe shqyrtimi hetimor i organeve të drejtësisë, del që punojësi i policisë mund të ketë qenë përpara nevojës ekstreme apo mbrojtjes nevojshme. Në këto kushte, ajo që ne pam sot, një autobus plot me pasagjer, ku futet një tyt automatiku në mënyrë të papërgjegjshme dhe vret pa parë se kë gjuan. Siç ju thash, mund t'i kishte ndodhur larg qoftë edhe asaj gruas që vinte nga pas. Qartë. Keni hartuar një raport deri tani në lidhje me gjetjet tuaja për sa i përket shkarkimeve në policinë dhe cilat janë konkluzionet? Raporti nuk ka marrë formën e tij përfundimtare. Veprimtaria e komisionit mbaron të hënën në datën 12 dhe të hënën në mbledhjen që kemi planifikuar në datën 12 do të paraqesim përpara komisionit formën e plot të raportit përfundimtar lidhur me këtë. Kishte një keq kuptim sot, sepse në seancën e kaluar, po e quaj keq kuptim në rastin më të mirë për sa i përket deputetëve të pozitës, në seancën e kaluar ne ram dakord që për sot do të kishim një raport. Por ndërkohë, po seancën e kaluar, ne ram dakord që do të drejtonim një kërkesë policisë shtetit për të marrë disa të dhëna shtesë mbi informacionet që ne kishim për punonjës policisë të larguar më përpara të dyshuar për pjesëmarrës në vepra kriminale etj. Dhe ndërkohë që prisnim këtë përgjigja na erdhi nga drejtoria e policisë, ndërkohë u vum në dieni dhe të videos që paraqitëm sot, jemi brenda afatit të veprimtarisë së komisionit, nuk është marrë një vendim për mbylljen e hetimit nga komisioni, kështu që shfrytzuam këtë kohë për t'i paraqitur dhe këto 2 prova të reja dhe kohën në tërësi që na ka lënë parlamenti për të hartuar raportin përfundimtar në mënyrë që dhe këto 2 prova të reja që u deshëm t'i shqyrtonim sot, por që nuk i shqyrtuam në kuptimin zyrtar dhe
të fjalës, sepse nuk kishte quorum, por i bën publike, sepse një nga detyrat e komisionit është që gjetjet e vetat i bëj publike, se prandaj jemi komision parlamentar, dhe ti bëjmë pjesë të raportit në mënyrë që ta përmbledhim të gjithë raportin dhe ta deklarojmë. Përsa i përket gjetjeve, për t'ju thënë disa gjëra më tepër, unë besoj që komisioni ka qenë goxha rezultativ në punën e tij, jo sepse unë kam qenë sigurisht interesuar që komisioni të ishte rezultativ përsa ko jam dhe kryetari i komisionit, por komisioni kishte për detyrë të verifikonte nëse largimet nga policia e shtetit ishin ligjore apo jo, nëse emërimet në policinë e shtetit ishin ligjore apo jo, dhe ky proces i largim emërimeve, çfarë pasojesh ka sjell në rendin dhe sigurinë në vend. Ajo që na ka rezultuar është që brenda kësaj periudhe, shtator 2012, janar 2013, janar 2014, janë larguar nga policia e shtetit rreth 400 punonjës, mbi 1000 të tjerë janë transferuar. Na ka rezultuar që në këta 400 të larguar, shumica e tyre janë me motivacione të cilat nuk i parashikon ligji, sepse ligji për policinë e shtetit i ka të përcaktuara motivacionet se kur largohesh nga detyra. Pra largimet janë në kundërshtim me dispozitat ligjore. Dhe në ato raste kur shkarkimi në një pjesë të vogël të 400-qës formalisht motivacioni brenda ligjit, praktikisht nuk rezulton të jetë konform ligjit, për shembull kishim të bënim me ndryshime në strukturë dhe thuhej që largohet shefi komisariatit për ndryshim në strukturë, kur ndërkohë vjen një shef komisariati tjetër. Pra, na rezulton që tërësisht largimet nga detyra janë të palishme, ndërkohë që emërimet në policinë e shtetit, dhe kjo është dhe e ballafaquar dhe e verifikuar në komision, jo sepse e them unë me që jam dhe sot këtu, por neve i morëm dhe si dëshmitar të emëruarit e ri të policisë shtetit, dhe mjaft ju them rastet e shumë shefave të komisariateve cilët ne i morëm si dëshmitar, dhe mjaft ju them vetëm një fenomen. Masi na vinin si dëshmitar, ju kemi bërë kryesisht një pyetje, ose pak pyetje, por për një temë të caktuar, çfarë grade mbani zotëri, mbaj gradën nën komisar. Çfarë detyre kryeni, kryet detyrën e shefit komisariatit. Sipas ligjit, çfarë grade duhet ketë shefi komisariatit, duhet ketë gradën, pra ky ishte nën komisar, duhet ketë gradën komisar apo krye komisar. Do të thotë që ishte në kundërshtim me ligjit në pozicionin e dur. Dhe vinte pyetja tjetër, keni dieni se pse jeni në këtë detyrë në kundërshtim me ligjin, dhe përgjigjja ishte sigurisht përgjigjja e pafajshme, më kanë emëruar, nuk kam shtemë në përgjigjja ime. Më falni se duhet edhe pak fare, ju them dy komponent, largimet të palishme, emërimet të vërtetuara nga komisioni të palishme, ndërkohë rezultatet e ardhura. Për rezultatet, nga këto lëvizje në policinë e shtetit, kemi këto rezultate që tani publikisht i dim të gjithë. Opozita ka këmbgulur me forcë që të janë shtuar vrasjet, të janë shtuar vjedhjet me armë dhe me dhunë, të janë shtuar trafikimi i drogës, të janë shtuar tritolet, dhe gjitha këto të regojnë për përkeqësim të rendit dhe sigurisë. Dhe kulmin sigurisht hetimi i komisionit hetimor parlamentar arriti me momenti kur morëm si dëshmitar ministrin e brendshëm, i cili konfirmoi mesazhin në bazë të cilit, duke i qartë dhe publikisht, se edhe ata vetë ishin të bindur, që vrasjet ishin dyfishuar, që treguesit e kriminalitetit ishin përkeqësuar, që gjitha këto kishin ardhur si pasojë e neglizhencës fatale në punë, janë termat të mesazhit, dhe si pasojë e rënjes skandaloze të përgjegjësisë në kryerjen e detyrës. Në këto kushte ne besoj që të gjitha shtyllat e punës së komisionit për mua kanë qenë shumë të efektshme dhe për të provuar ato që ne kemi pretenduar si opozitë gjatë gjithë kësaj kohe, për të ardhur dhe kjo e sotmja, ku duket qartë që në krye të policisë shtetit kemi njerëz gjakësor që vrasin pa gjyq. Në opinionin tuaj ju keni bërë një kornizim situatës, por ky raport do kalojnë në parlament ku shumica ka votën. Çfarë do të bëni ju më tej? Shumica ka votën dhe sigurisht që shumica do ta rrëzojë. Kjo për mua nuk ka asnjë diskutim. Në të kundërt është edhe e thënë midis nesh në kuptimin e pjesëmarrësve në komision që ata do ta rrëzojnë, kjo nuk diskutohet. Por neve betejën e kemi, ose
detyra jonë është në raport me publikun, për t'i bërë të qartë publikut se kë kanë përballë, si po qeverisë kjo mazhorancë që ka marrë pushtetin, e cila rezulton problematike dhe antiligjore në çdo hap që po hedh gjatë këtyre muajve të pushtetit saj. Zotëri Ristani, ju falenderoj shumë për gjithë opinion që ndat në studion e ABC News. Ishim me kryetarin e Komisionit Hetimor Parlamentar për Shkarkimet në Polici, deputetin e Partisë Demokratike, zotin Arben Ristani.